para ca ditëve ishim dëshmitar të një ngjarje shumë të rëndë ku një punëtore e shëndetit sulmonte një grua të moshuar dhe për më tepër e sëmur. Kjo besoj që e ka shqetësu gjithë secilin që e ka pa këtë veprim, që e ka pa këtë gjendje nga se të sulmosh një njeri e aq më tepër të sulmosh dikë që është në moshë të shtyer, për posë që është kundër normave fetare, në të njëjtën ku është edhe kundër logjikës njerëzore. Pejgamberi alayhi salatu wasalam me një hadith thotë, nuk është nga mesi jon ai i cili nuk i respekton të moshuarit dhe ai i cili nuk i mëshiron të vegjlit. Dhe rasti i fundit na jep në kuptu se sa poshtë ka ra ndërgjegjja njerëzore, se sa poshtë janë degradu vlerat njerëzore. Andaj, problemi nuk është vetëm të ky rast të ndëruar vëllezër besimtar. Imaginani sa e sa raste tila ka në përfamilje e që nuk i kapin kamera. Rasti i fundit duhet me qenë një mesazh i qartë për gjithë se cilin prej neve, që të këfëmit e ton të mbjellim një edukat të mirë. Nga se një degradim i til, nga se një ullje kaq posht e vlerave njërzore, nuk mundet me ardhë për pas kur në fëmija nuk ka një edukat mirë fillt në familjen e ti. Allahu i madreshëm në Kur'an, po na drejtohet dhe thëtë, Ja ju helledhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. O ju të cilit keni besu, ruaj e një vetën tuaj dhe familjen tuaj nga zjarri. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam gjithashtu tha me një hadith, të gjithë ju jeni kujdestar dhe gjithë ju pa përjashtim do të jepni llogari për atë që i keni nën përgjegjësinë tuaj. Gjithashtu ajet që ka duat tërheki vëretin të ndëruar vëllezër besimtar, është se ne si popull jemi të prirur për me i generalizu gjëra, për me i përgjithsu gjëra. Një gjithë duhet me e pas parasysh, gjithë se cili prej nesh. Ta dim se nuk ka mjek të keq. Ka njeri që gabimisht i ka veshur robat e mjekut, nga se nuk është për atë punë. Ta dim gjithë se cili pa përjashtim se nuk ka mësus të keq, mirë po ka njeri që gabimisht e ka veshur robën e mësusit, nga se nuk është për atë punë. Ta dim gjithë se cili pa përjashtim se nuk ka hoqë të keq, mirë po ka njeri që gabimisht e ka veshur robën e hoqës, dhe nuk ka polis të keq, mirë po ka njeri që gabimisht e ka veshur robën e policit. Andaj të ndëruar vëllezër besimtar, e kundërshtojmë dukurinë negative si fenomen, mirë po asë njëherë me i përfshi gjithë. Dëgjojmë, dikush ka bu një veprim, gjithë janë qështë. Sa zhijim i fundit nga kjo gjumon, nga kjo hëtbe është që të kemi të kujdesshëm për familje tona, gjithësisht për fëmijët e tonë. Kemi të kujdesshëm çfarë edukate po mbjellim tek ta. Edukatën ata janë duke e morë prej telefonave, edukatën ata janë duke e morë prej rrjeteve sociale, edukatën ata janë duke e morë prej artistëve të ndryshëm që nuk kanë kurfarë vlere ata. Prandaj të jemi të kujdesshëm. Më ka bo për shtypje dikush kur më tha një ditë, kur kishte qenë vizit tek djali i ti në shkollë të mesme, dhe drejtori i shkollës e kishte përgëzu duke i thonë je i vetmi që ke ardhë dhe je interesu për fëmin tanë, nga se të rallë ose thuj se fare ka prindër që vinë edhe interesohen për fëmit e tyre. Sa ka prej njerëzve e ka qu fëmin e ti në shkollë, ka kry 9 vjetë shkollën fillore, ka kry shkollën e mesme, ka kry ndoshta edhe fakultetin, asë një herë nuk e ka marrë iniciativën me u interesu se si është gjendja e ti. Pastaj, kur ndodh e keqja, mundohemi që fajn me hedh gjithmonë tek dikush tjetër. Jo, para se me e gjujt fajn tek dikush tjetër, gjujet tek vetja yte.
sa ke punu ti në edukatën mi a dhon, mi a mbjell fëmijës tënd. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam tha me një hadith, atë fëmijë që nuk e edukojnë prindrit, atë fëmijë e edukon koha. Dhe në çfarë kohë jemi duke jetu sot e dim gjithë fare.